A do të riktheheni për të vëzhguar 13-torin e metës, kryesuesja e OSBE Odir na la pa fjalë me përgjigjen. Ambasadorja drejtuese e misionit Odir për vëzhgimin e zgjedhjeve nuk ka dhënë konkluzione për zgjedhjet e një dite më parë, duke thënë se Odir është ende duke mbledhur informacione nga vëzhguesit në teren dhe se do të shprehet në raportin final. Ajo është pyetur nëse do të kthehet të monitorojë 13-torin që ka vendosur presidenti Meta si datë të re. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar një datë re zgjedhjesh lokale, atë të 13-torit. A do të ktheheshit në mision për t'i monitoruar? Ndërsa kryesuesja OSBE Odirit është prehur, do të kisha shumë qejf të kthesha prapë në Shqipëri, por s'më takon mua. Por do të duhej të na bëhej një ftesë nga OSBE të dërgonte një fakt mbledhës dhe më pas të vendoste. Dhe nëse do ta dërgonte, çfarë lloj misioni do të ishte ky?